Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e hanën 24 maj 2021 dhe jem të analiza statistikore, statistika deskriptive, mesatarja, varianca dhe devijimi standard. Dhe përdoj me analizu edhe një rast tjetër, cilë është e rast, përdojmë se shumica do e keta, do thëtë të këthejmë shumica në pagat fillestare atëherë. Para që kanë fillu, do thëtë me kryaftësim profesionala, dhe kur këthejmë aty, jam duhet me gjithë një, do thëtë ato vlerat të cilat të kim patëm krejt nga fillimi atje, do të krejt në fillim, cilat kanë qenë ato vlera, ato vlera kanë qenë ja këto, ato kanë qenë. Në fillim i kem pas vlerat, diku, do të në fillim i kem trajtu notat, dhe pasi i trajtu notat, shkum direkt e ke të pagat, në fillim i kem pas pagat. 230, 250, 320, 340, 270, dhe thëtë, këtu janë ato pagat cilë kanë qenë në fillim, sa ke këtu? 340. Dikur, dhe i kemë këtu poshtë, këta personit 6 dhe në 10, këta kam mësu gjuhen një gjuhë të huaj. Kemë pas këtë rastë me gjuhë të huaj. Dhe, për atë arsye, këto persona, dhe thëtë, janë ngritur në pagën, në cila paga i kemë pas këtu, si shembuj, dhe thëtë, du të me shku edhe ca video, ja këtu. Dhe thëtë, kemë pas shembuj me 640, 620, 600, 650, dhe në fund dhe 600. Nga do thëtë, kjo është e scenario në të cilën e një piesë, këtu këmë të pagën 600, këtu pagën 300. Ja kështu. Paga 600, këtu paga 300, dhe këtu në alë diku paga 1200. Dhe këtu e kemë 5 persona, do thëtë një tufë këtu të 300-shi, dhe një tuf tjetër ke 600, në fakt vetëm 5 persona, po këta janë, dhe të ta, simbolika për më shumë. Dhe mesatarë, në tërë kemë kalkulu këto në mes t'iku, dhe kemë pa që në duhet një variancë pak maj lartë që të shprejemi në mënyrën se 68% janë këtu brenda. Ta në thujmë, kjo pjesa e parë fare nuk merit me aftësim profesional, nuk dojnë me marë me aftësim profesional, sepse vendosën mos me marë. Në këtë grupi parë, këtë tufa e parë rrënë këtu, po nga kjo tufa e dytë këtu, të personat të cilë të flasën gjuhën Gjermanë, vendosën ca të përcjellën dhe kurse me tutje, aftësim profesionale, që të mësojnë dhe me shumë. Dhe këto persona e mësojnë, dhe thëtë, në fillim janë tufa gjuhës Gjermanë, pas taja, dhe tufa programus Gjermanë. Do thëtë, do shkojmë vetëm këto 6 persona këtu poshtë, vetëm këta persona po vazhdojnë për me aftësim profesional. Pse? Pse? Sepse, tani, dojmë një spjegim, kishë. E bro, spjegimi është kjo. Kjo tufa këto e poshta me pak 300. Këta punojnë gjithë ditën, edhe në fund të ditë sa kanë një pag rreth 300-shi. Dhe me atë pag, nuk janë në gjendje që të financojnë vetë, do thë të financojnë aftësimin e tyre profesional me tutje. Edhe që janë, si shambull, gjuha Gjermani mësohet sot, komplet pa paguar fare, mëson
mëson ku të dushën në mënyrë të thënë mobile apo ke shtëpia, mëson gjuhën, si shamë gjuhën gjermane. Por a këta vendosën të thotë që të mësojnë atë gjuhë. E nuk, dojnë me mësu, por nuk kanë kohë të lirë, a? Po thëmë e kanë këtë kohë shtëzim. A? Nëse flasim për programim, aty duhet edhe pak me pagu, por në fakt është më shumë në pytje koha. A? Por në këta persona e do thotë janë për punë që nuk fitojnë pak, aq dhe aq të lartë, kanë këtë problem që nuk mund të dalin. Edhe se gjithmonë ka rrugë dalje për aftësinë profesionale. Por a, ekziston, po thëmë, për ca arsye nuk mund. Dersa grupi gjermanofolës, këta ka një pak të mirë, rreth 600, dhe këta thojnë disa për tyre, kam dhe kohë të lirë, dhe të cilën mëj, dhe thot, kam mundësin që të arriti aftësimin profesional, apo disa për tyre thonë, punoj më pak, dhe thot, dojë kam një pak nga 500, por kam më shumë kohë të lirë për aftësimin profesional. Dhe thot, pak, po kursejnë pak, që pastaj të ngritin këtu në një pak këtu më të lartë. Dhe thët, këtu kemi një fazë të kursimit, pastaj shkon këtu pak në altë, dhe niveli ri është diku këtu në altë, në këtë 1200. Një nga ta vendosë. Ashtu dhe, me të vërtejta, dhe të ngritin këtu. Për atë, dhe thët, tani jemi, për këtë arsye, jemi duke shikuar këtë scenario. Mirë. Dhe thëjmë këtë personi 10 këto, apo personi 6, na të shkruj këto shifra këto në programin që të kemë. Na të thëjmë 230, sa tjetër, 250, 320, 340 dhe 270. Nja këtu e në vlerët, dhe në fund të anë, saj pata këtu? 640, anë shkru të 640. Gjashqen e njëzet, gjashqen, gjashqen e 50, dhe në fund gjashqen për sëri. Do thotë, anë ke pasë këto, do thotë, në labin e parë, pasë këmë këtë një pag mesatare prej, anë sa është ke paga mesatare, 452. Apo shumë këtë naltë. Dhe të këtu, paga mesatare është 452, varianca ka qenë sa, varianca është 29.976, 29.976, dërsa devijimi standart është 173.4. Tani, personi 6 këtu, 640, qkapët nga tufa, a gjithërë si qkapësh nga tufa një rëzika, për më forë një gjuhën pak ma simbolike, dhe thë për qkapët nga tufja, është një rëzik, mundë medalja e punë mirë, keqë. Por, po i del mirë, pas një vitja apo dy, e më ngritë paga në 1.000 kusur, 1.200, shkrim këtu. Dhe thëta, kurse më pak, ka e për i ko, ca ko pak më pak, të hyra, por pastaj, dhe me pak kohë të lirë, por pastaj, një ngritit paga. 1200, në 1200, e pra, kalkulojmë se pari mesatarin tonë, dhe i kemë këto, xi, i barës dhe një deri, këtë elementi 10, apjestuar për n, edhe n është 10, dhe kjo është, ta me dhe thëtë, x në, plus 2, plus 3, të gjitha vlera deri këtë 10-shi, në pjestuar për 10, dhe kjo është 230, plus 250, plus 320, plus e kështu mëra deri këtë 600-shi, në pjestu për 10. Dhe kjo rezultën e 5.080, pjestu për 10,
është rafsh 508. Do të thotë, këtu kemi një shumë prej 5080, a? Në fshat do të thotë paguajmë paga në vlerën 5080 dhe pjesëtojmë për 10 persona, do të thotë kemi këtu një pagë mesatare nga 508.